Duhet toka më të këtë qesha që më përpara. Ta kësha milë të me pasartes, që do vinde kokra kaq, edhe sa të tërë me njëre, ja bëhë kështu vap duhan, komplet. Ja për shemëll këte këtu e ka me shartes une, ato tjere dhe ne i ka pasartes. Ky sharqime të sharqime e sinata me ditë. Në atë kohë ishte dhe farët me emilëzim të sharqiri zdo vit, nuk e divun të shikto loj farët, ta emilëz, edhe agronomë thonë, që të kësu, ta lesh 15 vjetë, kam frikë se e je prapë. 15 vjetë pa emilë dhe e je prapë.